Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta, intervistën e parë të vitit 2018, ka zgjedhur ta jap për radiotelevizionin Korça, pjesë e rjetit të radiotelevizionit shqiptar. Në bisedë me gazetaren Konstanca Koçi për 30 minuta, presidenti ka ndarë me shikuesit e këtij televizioni pritshmëritë për vitin 2018. Kjo ka qenë hera e parë që një president i Republikës së Shqipërisë viziton televizionin Korça. Meta ftoi mazhorancën dhe opozitën të qëndrojnë larg konfliktualitetit për çështje të mëdha si reforma në drejtësi dhe integrimi europian i vendit. Intervistën e plot mund të ndishtni sonte në orën 20:30 në Radio Televizionin Korça, por edhe për mes internetit në faqen zyrtare të Radio Televizionin Shqiptar, rtsh.al dhe në aplikacionin rtsh tani. 2018 është një vit vendimtar për Shqipërinë, ndaj duhet jetë një vit i bashkëpunimit mes faktorve politik larg retorikave konfliktuale. Mazhoranca dhe opozita duhet të kërkojnë me përgjegjësi dhe lojalitet për çështje të mëdha. Këto mesazhe presidenti Ilir Meta i përcolli në intervistën ekskluzive për Radio Televizionin Korça. Duhet bërë gjithçka për të mos humbur këtë mundësi, pra mundësinë që në qeshor të kemi një vendim për çelje negociata për antarësim me dhe Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, sepse do të ishte një humbje madhe. Kjo është përgjegjësi e dyanshme, është përgjegjësi e qeverisë, por padyshim që është edhe përgjegjësi e opozitës, sepse ajo është opozita e Shqipërisë dhe do të jetë në shërbim të vendit. Kur bëhet fjala për çështje më të mëdha, siç është për shembull reforma në drejtësi, e cila ka të bëjë me institucione tepër të rëndësishme, kjo është detyrimi i dy palëve që të ulen dhe të zbatohen me korrektësi ato ndryshime kushtetuese që janë miratuar me konsensus, larg nxitjes së konfliktualitetit, se për të konfliktuar është gjë më thjeshtë. Kreu i shtetit ka komentuar edhe vendimin e dhënjes së nënshtresisë shqiptare për kryepeshkopin Anastas. Ai ka folur edhe për bashkëpunimin me qeverinë qendrore. Jam mjaft i bindur për aktin që kam bërë, i cili nuk ka qenë akt thjesht procedural apo ligjor. Dhe jo rastësisht në vigjilje të Krishtlindjeve, për të shtuar dhe më shumë edhe gëzimin e gjithë besimtarëve ortodoksë. Përsa i takon kundërshtimeve, paragjykimeve, ato janë mjaft absurde dhe ato nuk mund të na udhëheqin në vendimet e mëndshura që duhet të ndërmarrim, sepse jam i sigurt që nëse në krye të kësaj kishe do të kishim pasur 92-shin një italian apo një danez, do të kishim marrë pasaportën shqiptare pa pritur 5 vjet, po ndoshta që ditën e parë. Presidenti Meta po qëndron në Korçë prej dy ditësh, ku ka vizituar bashkinë e pustecit e banuar me shumicë nga minoriteti maqedonas dhe gjatë intervistës ka folur edhe për marrëdhëniet në rajon, sidomos ato me Maqedoninë dhe Greqinë. Besoj me shpresim shumë që edhe marrëdhëniet trilaterale, Shqipëri, Maqedoni dhe Greqi, të njohin një perspektivë të shpejtë, të shkëlqyer. Dhe nga kjo, kush do përfitoj në radhë parë? Do përfitoj Pusteci, do përfitoj rajoni Prespë, do përfitoj Korça, Devolli, pra ato zonat ndër kufitare midis këtyre tre vendeve. Këto vizita në Pustec kanë një domethënie të rëndësishme dhe janë mesazhe të forta të një ere të re në marrëdhëniet Shqipëri-Maqedoni dhe të një ere të re pse jo edhe në marrëdhëniet trilaterale Shqipëri Maqedoni dhe Greqi. Nuk ka rrugë tjetër, vetëm përmes bashkëpunimit, vendet tona do të forcojnë paqen dhe harmoninë. Intervistën e plot me presidentin Meta realizuar në Radio Televizionin Korça, si pjesë e rjetit të Radio Televizionit Shqiptar, ju ftojmë të ndiqni sonte në orën 20:30 në Radio Televizionin Korça, por edhe përmes internetit në faqen zyrtare të Radio Televizionit Shqiptar rtsh.al, si dhe në aplikacionin rtsh tani. Ritransmetimi i kësaj bisede do të bëhet ditën e diel në orën 15:30.